14 zyrtar shqiptar të dyshuar për raste të korrupsionit do të hynë në listën e zez të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke shpallur persona non grata. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë ka sqaruar se zyrtarët e përfshirë në raste të korrupsionit bashkë me familjarët e tyre nuk do të marrin kurrë vizë për në Amerikë. Në shkurt të këtij viti ambasada njoftoi se 170 zyrtar shqiptarë u ishin anuluar vizat, shumica e tyre ishin gjyqtar dhe prokuror. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka nisur ditën e sotme një mesazh dhe paralajmërim të fortë për të gjithë politikanët dhe zyrtarët që janë të përfshirë në korrupsion. Teksa thekson se është e përkushtuar në luftën kundër korrupsionit dhe respektimit të sundimit të ligjit në mbar botën dhe veçanërisht në Tiranë. Ambasada njofton se plot 100 zyrtar, 14 prej të cilëve shqiptar, janë shpallur non grata dhe nuk lejon të shkelin më kurrë në Amerikë. Përmes një videoje në rrjetin social Facebook, ambasada e SBA-ve jep disa nga rastet e zyrtarëve shqiptar, të cilët janë bërë publike dhe më parë si persona të padëshiruar nga Amerika, siç janë ish kryeprokurori Adriatic Lalla, ish kreu i Bashkisë së Durrësit, Vanjush Dako dhe deputeti Tom Doshi. Për këto dhe zyrtar të tjerë, emrat e të cilëve nuk bëhen të ditur, ambasada thekson se sekretari i shtetit ka autoritetin të shpallë ata dhe familjet e tyre si të skualifikuar përgjithmonë për të hyrë në Amerikë. Qeveria e Shteteve të Bashkuara është e përkushtuar në luftën kundër korrupsionit dhe respektimit të sundimit të ligjit në mbar botën. Lufta kundër korrupsionit është prioritet i punës së ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Këtë javë ne do të shpjegojmë përcaktimet publike për korrupsionin madhor sipas nenit 7031C të legjislacionit të Shteteve të Bashkuara. Kur Shtetet e Bashkuara të mësojnë se një zyrtar qeveritar i huaj është përfshirë në korrupsion madhor, sekretari i shtetit ka autoritetin të shpallë individ dhe anëtarët e familjes së tij si të skualifikuar përgjithmonë për të hyrë në Shtetet e Bashkuara, thuhet më tej në njoftimin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë.